Të gjithë hani lakra turshi, por askush nuk e di se çfarë i ndodh zemrës, tensionit dhe trurit tuaj. Ndërkohë që shumë njerëz e preferojnë lakrën turshi si shoqërues ideal të mishit, patateve ose perimeve, ekspertët paralajmërojnë se përfitimet e saj variojnë edhe nga sasia që ju zgjidhni të konsumoni. Lakra e përgatitur vetë në kushte shtëpie cilësohet si më e sigurta për konsum. Sipas nutricionistëve, lakra turshi është një ushqim i fermentuar që përmban probiotik dhe prebiotik, të cilët do të ndihmojnë në balancimin e mikroflorës së zorëve, në përmirësimin e thithjeve të lëndëve ushqyese dhe gjithashtu edhe në zvogëlimet e inflamacioneve. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Konsumi i saj mund të forcojë sistemin imunitar, të rrisë gjithashtu ndjesinë e ngopjes, të ndihmojë në ruajtjen e ekuilibrave të lëngjeve dhe të mbështesë edhe shëndetin tuaj të zemrës, gjithashtu edhe atë të kockave. Një filxhan me lakra turshi përmban pothuajse 1000 mg natrium, prandaj ekspertët rekomandojnë të konsumoni me moderim për të shmangur gjithashtu rritjen e presionit të gjakut dhe mbajtjen e ujit në të gjithë trupin tuaj. Ato gjithashtu paralajmërojnë edhe për gazra dhe fryrje që mund të shkaktohen kryesisht nga ushqimet e fermentuara, të cilat mund të shkaktojnë edhe probleme të organizmit, të cilat mund të jenë të dëmshme te personat të cilët nuk janë mësuar me konsumin e tyre. Dietologja Michael Restaun shpjegon se kur e kuptojmë përse ushqimet të caktuara janë të dobishme ose të dëmshme, është më lehtë të bëjmë zgjedhje që mbështesin shëndetin e zemrës, kockave, imunitetin dhe të zorëve. Përfitimet janë të shumta, por si me çdo ushqim, sasia bën diferencën. Lakra turshi mund të jetë një super ushqim i vërtet, por ato që e konsumojnë duhet ta bëjnë me mençuri. Të mos e teprojnë me konsumin e saj dhe gjithashtu këshillohet më shumë lakra e përgatitur vetë në kushte shtëpie. Vetëm kështu lakra turshi do të jetë një aleat i çmuar i mbrojtjes së organizmit tuaj. Lakra turshi është një ushqim i domosdoshëm veçanërisht gjatë muajve të dimrit. Është një burim i mirë i vitaminave dhe ka efekte të dobishme për organizmin. Ka të paktën disa arsye kryesore pse duhet të konsumoni lakra turshi gjatë stinës së dimrit. Ato përmbajnë lëndë të mira ushqyese. Përveç se është e ulët në kalori, lakra turshi gjithashtu përmban lëndë ushqyese të rëndësishme si vitamina C, vitamina A, vitamina K, vitamina B6, fibra, hekuri, bakri, mangani, folati dhe kaliumi, të cilët janë në lëndë ushqyese mjaft të rëndësishme në rritjen e vlerave të imunitetit dhe gjithashtu edhe në parandalimin e komplikacioneve të tyre. Lakra turshi e konsumuar sigurisht e përgatitur vetë në shtëpi do t'japë rezultate fantastike edhe për një shëndet më të mirë të zorëve tuaja. Për shkak se është një ushqim i fermentuar, lakra turshi përmban gjithashtu natyrshëm probiotik dhe fibra prebiotike. Probiotikët janë efektiv kur bëhet fjala për kapsllokun, diarren e lidhur me përdorimin e antibiotikëve, gjithashtu dhe infeksionet, si dhe me sindromën e zorrës së irrituar. Lakra turshi është një produkt fantastik edhe në forcimin e sistemit tuaj imunitar. Meqense afërsisht 70 deri në 80% e imunitetit tonë varet kryesisht nga shëndeti i zorëve, të dyja sistemet janë të lidhura dhe në mënyrë të pazgjidhshme, që do të thotë se çdo ushqim që mbështet shëndetin e zorëve të shëndetshme gjithashtu mbështet edhe sistemin tuaj imunitar. Lakra turshi është një burim i pëlqyer i fibrave të shëndetshme. Është vërtetuar se lakra turshi ndihmon edhe kundër sindromës së zorrës së irrituar. Sipas studimeve të dhënave ushqimore të Departamentit Amerikan të Bujqësisë, USDA, një filxhan lakra turshi përmban 4 gram me fibër, që është e barabartë me 15% të vlerave të rekomanduara ditore. Lakra turshi ndihmon në uljen e niveleve të stresit të lartë. Është treguar se probiotikët kontrollojnë ankthin dhe simptomat të depresionit te njerëzit për shkak të lidhjes midis zorrëve dhe trurit. Zorët e shëndetshme janë baza për funksionin e të gjithë trupit dhe të njeriut. Kështu, duke konsumuar lakra turshi do të keni përfitimet e tyre unike në mbrojtjen e organizmit dhe në parandalimin e komplikacioneve të tyre.
Lakra është një prej produkteve më të mira me vlera të larta ushqyese. Përfitimet pozitive që ajo do të ofrojë në mbrojtjen e shëndetit e kthejnë atë në një nga produktet më të mira për konsumin e përditshëm. Lakra turshi është një ushqim që konsumohet sidomos gjatë stinës së dimrit. Përveç shijes së tharë dhe strukturës krokante, ofron përfitime të mira për mbrojtjen e organizmit. Ndihmon në luftën kundër depozitave yndyrore, por edhe parandalon disa komplikacione. Ushqimet e fermentuara janë një lloj shumë i mirë i ushqimit që mund të hahet çdo ditë, sepse mbështesin punën dhe shëndetin e zorëve dhe tretjen e përgjithshme. Dhe këto janë arsyet pse lakra turshi duhet të jetë pjesë e dietave tuaja. Lakra turshi nuk ka shumë kalori dhe është e pasur me fibër. Kjo e bën atë një shtesë të shkëlqyer për çdo regjim për humbjen e peshës. Përmbajtja e fibrës ju ndihmon të ndjeheni më të ngopur dhe më gjatë, duke reduktuar marrjen e përgjithshme të kalorive. Përveç kësaj, lakra turshi përmban probiotik që promovojnë mikrobiomën e shëndetshme të zorëve. Një flore e ekuilibruar e zorëve mund të përmirësojë metabolizmin dhe të mbështesë edhe humbjen e kilogramëve të tepër. Ngrënia e lakrës turshi mund të jetë e dobishme për shëndetin e zemrës në disa mënyra. Fibrat e lëngu i lakrës turshi ulin nivelin e kolesterolit duke reduktuar kështu rrezikun e komplikacioneve në zemër. Probiotikët e lakra turshi gjithashtu kontribojnë për një zemër të shëndetshme duke reduktuar inflamacionet dhe duke përmirësuar funksionet e përgjithshme kardiovaskulare. Përveç kësaj, lakra turshi është një burim i mirë i vitaminës C dhe K, të cilat të dyja janë thelbësore për shëndetin e zemrës. Vitamina K luan një rol kyç në parandalimin e kalcifikimit të arterieve, ndërsa vitamina C është e njohur për vetitë e saj antioksiduese të cilat e mbrojnë edhe shëndetin e zemrës. Lakra është i pasur me nivele të larta të proteinave dhe nëse nuk ju pëlqejnë turshit, mund ta konsumoni ashtu siç është. Pasi lakra mbron ADN ose molekulën që përmban të gjitha karakteristikat tona gjenetike. Përbërësit që gjenden te lakrat e freskëta bllokojnë aktivitetin e dëmshëm të disa enzimave, shënjestra e të cilave është pa dyshkutim molekula e ADN-s në qelizat e bardha të gjakut. Lakra mbështet sistemin kardiovaskular. Një nga vlerat më të famshme të lakrës është aftësia për të mbajtur nën kontroll inflamacionin dhe lehtësuar problemet e enëve të gjakut të shkaktuara prej dëmeve të tyre. Lakra përmban një sër elementësh që parandalojnë komplikacionet e zemrës. Lakra është një burim shumë i mirë i fibrave. Ne kemi nevojë për shumë fibër në dietën tonë në mënyrë që të kemi sisteme tretëse sa më të mira. Këto perime janë në një burim i pasur i fibrave dhe një racion prej 100 gram do të merrni 4 gram fibër. Kjo sasi është 15% e dozës rekomanduar ditore për femrat. Lakra ofron vitaminën K. Lakra është veçanërisht e pasur me vitaminën K për të cilat kemi nevojë të mbajmë kockat shëndet plot dhe të parandalojmë edhe kalcifikimin e trupit. Mjafton një filxhan me lakra të vogla në ditë dhe ju do të merrni 2 fishin e rekomandimit ditor të vitaminës K për të cilat i kemi të nevojshme. Lakra ndihmojnë gjithashtu edhe me detoksifikimin. Vlera shëndetësore të lakrës përfshin aftësinë e saj për detoksifikimin e organizmit. Lakra përmban një substancë e cila ndihmon enzimat në procesin detoksifikues. Lakra ka sasi të larta të disa prej antioksidantëve më të fuqishëm që gjenden në perimet, siç është luteina, zeakanthina e të tjera. Studimet kanë treguar se këto komponentë mbrojnë kundër disa llojeve të radikaleve të lira, si ato të gjirit, të zorës së trashë, të prostatës. Ato gjithashtu ndihmojnë në zvogëlimin e niveleve të LDL-s ose niveleve të kolesterolit të keq në gjak, të cilat mund të krijojnë arterje dhe të shkaktojnë sëmundje të zemrës. E pasur me vitaminën K, lakra siguron 85% të kërkesës ditore për trupin. Kjo është e rëndësishme jo vetëm për metabolizimin e kockave, por edhe në parandalimin e sëmundjeve si Alzheimeri, duke kufizuar dëmtimet neurale në trup. Vlerat e përditshme prej 54% të vitaminës C që furnizohen trupit nga porcionet e lakrës mbështesin edhe shëndetin tuaj të përgjithshëm kundër radikaleve të lira. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
të mos e zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.